Shpjesë e punës përditshme edhe imja edhe qeverisë Republikës së Shqipërisë. Kontrolli i cilësisë së shërbimeve publike në gjithë territorin e vendit. Mbasën Shkodër ka marrë pak më vonë se në ndonjë qark tjetër. Mbasën Shkodër duhet më fokusuar akoma dhe më fort. Me thënë drejtën, mesa duket kontaktet që prefekti ka vendosur me drejtuesit e drejtorive rajonale këtu në Shkodër ka bërë efektin e tyre. Me thënë drejtën që në orën 8 mëngjesit kam gjetur në punë gjithë drejtorinë e tatimeve të Shkodrës, kam gjetur në punë postën, kam gjetur në punë zyrën e regjistrimit të pasurive, në të gjitha sportelet, pavarësisht se në atë orar s'kishte dhe shumë fluks njerëzish, kam gjetur në punë drejtorinë e Luiznit, jam kënaqur pa fund në drejtorinë e Akuz me vullnetin e zonjës që drejton atje edhe me punën që ajo bën. Kështu që pa diskutim mund duhet përforcoj mesazhin edhe të kryeministrit, po edhe të qeverisë, edhe të përcjellë nga përfaqësuesi i qeverisë në Shkodër, që askush nuk është marrë me zor në këtë detyrë, askush nuk është bërë drejtues me zor në secilin prej këtyre institucioneve dhe të tjera, përfshi ato të shëndetësisë dhe të arsimit. Në këtë qark, as kush nuk mbahet me zor në vendin e punës, gjithë se cili duhet i shërbej vendit punës dhe t'i shërbej qytetarve për mes vendit punës, për ndryshe, marrëdhënia e ti kontraktuale me qeverinë e Republikës së Shqipërisë ndërpritet në momentin më të parë që ne vrejmë qedim në seriozitetin e ofrimit shërbimeve dhe qedim në cilësin e ofrimit të shërbime. Në krahun tjetër veç kësaj vizite në teren, unë po vazhdoj shumë fort i fokusuar ke shërbimet që një herë në muaj drejtuesit të gjithë këtyre zyrave që ju shikoni raportojnë pranë. Raportojnë ballë për ballë, jo kështu me letra, por raportojnë ballë për ballë. Gjatë gjithë muajit raportojnë me letra dhe ballë për ballë raportojnë për përmbushjen e objektivave të tyre. Secila nga zyrat ka objektiva të matshëm, edhe këtu ku jemi, zyra e punës ka objektiv të matshëm, siç zyra e regjistrimit të pasurive ka objektiv të matshëm. Siç zyra e tatimeve ka objektiv të matshëm realizim në plan, siç zyra e Luiznit ka objektiv të matshëm, siç AKU-ja ka objektiv të matshëm dhe ky raportim apo ky kontroll apo verifikim i objektivave të matshëm të çdo zyre rajonale një herë në muaj kryqëzohet pikërisht me këtë vizitë që ne bëjmë në territor me qëllim që të marrim maksimum në mundshëm nga ato kapacitete njerëzore që ne kemi dhe paguajmë nga taksat e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë në çdo rajon të Shqipërisë. Thënë gjitha këto, më duhet që të përsëris me forcë atë që ju kam thënë se cilit për drejtuesve të zyrave jo vetëm sot, por edhe në takimet e përmuajshme kanë ndodhur tre të tilla që nga janari deri në fund muajit mars, që secili duhet të ketë përshkrimin e punës për secilin nga nëpunësit. Dhe në dosjen e tij personale, veç përshkrimit të punës duhet të ketë edhe objektivin e matshëm muaj për muaj. Kush nuk përmbush objektivat pa diskutim, që nuk përmbush një nga detyrat më të rëndësishme që kanë kontratën e tij të punës dhe natyrisht për secilin prej tyre do të aplikohen të gjitha masat që parashikon kodi i punës apo ligji për shërbimin civil. Ajo që dua ta theksoj me forcë është vakancat që janë në institucionet publike. Kjo është shqetësuese. Në secilin prej zyrave që kam vizituar sot, kam gjetur vakanca të rëndësishme. Dhe vende që janë të lira, vende të lira pune, mendoj unë, me që i përkas një tjetër brezi, tani edhe unë një qik më i moshuar, po me që i përkas kësaj gjenerate, duhet që të plotësohen nga djemë dhe nga vajza të shkolluar, të cilat fare mirë mund bëjmë pjesë administratës publike. Nuk i kërkon kush tesërën e partisë, i kërkon thjesht dhe vetëm ta aplikojnë me qëllim që të zënë këto vende bosh, qoftë në drejtorinë e bujqësisë, qoftë në qendrën e transferimit teknologjive, qoftë në inspektoriatin e mjedisit, qoftë në agjencinë e mjedisit, qoftë në agjencinë kombëtare të ushqimit, qoftë në institucionet të tjera, drejtori rajonale të tjera shumë të rëndësishme në ofrimin e shërbimeve për publikun. Dua t'ju bëj thirrje të gjithë atyre djemve dhe vajzave të reja shkodrane, të cilat e kanë të mundur, e kanë meritën akademike,
që mund bëhen pjesë e gjithë institucioneve publike për të shërbyer apo për të rritur, edhe cilësinë e shërbimit nëse cilën prej këtyre institucioneve. Që të pastruar kazanet? Kuptova që janë një mëri gjobash të vendosura për kundrejt bashkisë Shkodrës për këtë gjë. Më vjen keq se kam hyrë në Shkodër në orën 8:05, 8 e ca minuta dhe gjeta kësaj radhe kazanet e pastruar, pa tjetër, por në kraun tjetër po të shkoni dhe ju tani, mund të vini rreth. Gjithu me drejtorinë rajonale është biblioteka, drejtorinë rajonale të tymeve është biblioteka Marin Barlevi. Dhe në të gjitha më shumë qenë të rreshtuar atje, se sa qytetarë që hynin dhe shfrytëzonin bibliotekën. Kam përshtypjen që nga aty deri tek bashkia është shumë afër. Dhe besoj unë që kryetarja e bashkisë duhet merret dhe të fokusohet shumë qartë. Unë e kuptoj natyrën e saj, edhe dashurinë për njerëzit, edhe dashurinë për kafshët, por duhet të gjejë një strehë aty që janë. Sepse sot qymë gjesë, si herë si shkoj kur fotografoja mbeturinat në për qytet, batuta ishte shumë e këndshme, pas ke gjetë punë, dhe unë natyrisht ju përgjigja edhe ju pas keni gjetë kryetare. Kësaj radhe, batuta ishte i kena edhe qenë të lexuar. Kështu që do duhet që kryetaria e bashkisë merret edhe me këtë anë qytetit. Ashtu siç duhet merret fort me çështjen e vendit të grumbullimit të mbeturina. Ka marrë disa gjoba për këtë punë. Ashtu si që duhet merret fort me vëndin e tregtimit të produkteve, veçanërisht produkteve të bulmetit, dhe ka marrë prap gjoba edhe për këtë punë. Ashtu si që duhet merret me aspektet tjera të qeverisjes, se qytetit, dhe mos marrë gjoba, po të kryjë punë. Dhe do jetë shumë mirë edhe për ne, edhe për institucionet Lisë Batuse, agjensit Lisë Batuse në qytet, që zonjat bëj punën dhe ne mos gjobisim bashkim për punë të pakryer apo punë të kryer shkeleshko, për punë të kryer shkeleshko, sepse në fund fare, në atë bashki paguajnë prapë qytetarët që paguajnë tatime dhe taksa. Në krahun tjetër më vjen keq, unë e dua shumë këtë qytet, por më vjen keq mënyra se si është ndërtuar në këtë qytet me leje, pa leje, etj. Me radh, sidomos në zona karakteristike të Shkodrës, lagjet vjetra. Të vjetra fare, apo të vjetra që i përkasin edhe historisë të qytetit afërtës, para 30, para 20 vjetësh, e tjerë me radh e ka shkatruar qytetin, keq më vjen, në këtë aspekt. Po pa diskutim ju mendoni se ne nuk do të kandidojmë në Shkodër, ja, ne do kandidojmë në Shkodër, do kandidojmë shumë fort në Shkodër, nuk do kandidojmë thjesht dhe vetëm si parti socialiste, po do kandidojmë në Shkodër si një projekt. Si një projekt që ndryshon faqen e gjithë Shkodrës. Ky qytet ka nevojë të ndryshojë më në fund pas 29-30 vitesh. Dhe jo të ndryshojë ideologjikisht. Qytetarët zgjedhin qytetarin që ju shërben. Jo ato që bën se hir. Gjysmën e ditës, ditën e plot apo kështu, që jep zgjidhje problemeve. Dhe pas më të voglin diskutim që kujdeset edhe për gjërat më të vogla në këtë qytet, edhe për gjërat më të imta. Ajo historia e qenve nuk është një gjë që e kam zgjedhur sot për të atakuar kryetaren e bashkisë. Jo, po janë gjërat vogla që ju shërbejnë qytetarëve ditë për ditë. Ju garantojnë një ambient shumë të mirë. Edhe diçka, ju keni nisur regjistrimin komisionit që ndodhë zgjedhjeve, por opozita në vendin jashtë parlamentit dhe ka qëndrime të forta. Cila mund jetë zgjedhja? Qëndrime të forta që janë? Mua më vjen, është krejt normale, shiko, është krejt normale që qeveria tjetë kundër, që opozita tjetë kundër qeverisë, është gjëja më normale në botë. Ndryshe, pse do kishim opozitë? Dhe jam faj. Pra, është krejt normale, është në pozicionet vetë natural të kundërshtoj. Ajo që ne kemi kontestuar, ka të bëj me dy aspekt. E para me dhune, dhe dyta që është po kaqë rëndësishme, ka të bëj me legitimitetin e institucionet dalë nga vota e qytetarëve. Edhe unë kam informacione pa fund që këtu në Shkodër, në zgjedhjet vendore janë bler vota pa asap. Kam kontestuar unë legitimitetin e zonjës që është në krye? Jo. Për sa kohë që institucionet që merren me procesin zgjedhor kanë certifikuar zgjedhjet, nuk më takon të kontestoj legitimitetin e zonjës. Unë këtu po flas në mënyrë të qartë për mënyrën si qeveriset qytetit, ose për mënyrën se si nuk qeveriset qytetit. Kjo është
Prandaj u thash që ne do të jemi zgjedhje, do jemi me një projekt shumë qartë. Opozita? Jo politik, me një projekt shumë qartë të menaxhimit dhe të qeverisë së qytetit. Ne do hyjmë në zgjedhje me cilin do që paraqitet në zgjedhje. Kush vendos të largohet, me zorë nuk mbajmë. Kur nuk mbajmë drejtorët me zorë, nuk do mbajmë kërkënd me zorë. Të ri brenda sistemit. Po unë besoj që një zë shumë i rëndësishëm ndërkombëtar është prej ditës djeshme në Tiranë, besojmë duhet pritënorët në vijim për ta dëgjuar mesazhin shumë qartë. Por deri tani mesazhi ka qenë fare i kthjellët. Qeveria është legjitime, majoranca është legjitime, të gjitha forcat politike të hyjnë zgjedhje. Zgjedhjet, shikoj, duhet kuptojmë të një gjë, zgjedhjet nuk janë partive. Zgjedhjet janë qytetarët, është mundësia, është liria që jepet qytetarëve për të votuar në mënyrë të qartë ata me cilë do të qeverisë një rajon apo do të qeverisë gjithë Shqipërinë. Kështu që këta nuk mund t'i mohojnë asnjë. Cili don këtë vend që do të zgjedh se si do të qeveriset. Nuk duan këta të marrin pjesë, mund vi dikush tjetër që mund të marrë pjesë dhe qytetarët do ta kenë atë. Qytetarët vetë mund të propozojnë kandidat. Fare mirë, jashtë forcave politike për të kandiduar dhe për të konkuruar në zgjedhje dhe natyrisht për të dhënë besimin. Dhe në Shkodër ka ndodhur një rast të tillë apo jo? Kështu që unë mendoj që është momenti për një ndryshim shumë të fortë në këtë vend. Edhe në këtë qytet, me thënë drejtë, edhe në këtë rajon. Duhet një ndryshim që ndryshon kahjen e sjelljes edhe të atyre që menaxhojnë pushtetin edhe të atyre që kontestojnë pushtetin. Ka sinjale nga ndërkombëtarët për dialog. Duhet i presim, duhet i presim. Po ta presim zotin Palmer, besojmë që do flasë publikisht. Kështu që besojmë ta dëgjojmë, po zoti Palmer ishte një nga investuesit ndërkombëtar më të rëndësishëm këtu e një muaj pak më përpara, për të mos ndërmarrë veprime që e nxjerrin një forcë apo disa forca politike jashtë sistemit. Thash, kjo është çështje politike tani, unë këtu isha thjesht vetëm për të parë mënyrën se si funksionon shërbimet publike dhe për të përcjellë një mesazh shumë fort ke çdo në punës publik që varet nga qeveria qendrore në këtë qytet. Nuk dua fare të shikoj testrat e partive, as drejtorëve, as në punësve, fare. Dua të shikoj shërbimin. Do vlerësohet gjithë secilin punën vet nga shërbimi dhe nga objektivet e arritura, për asgjë tjetër. Në rast se si kanë këto dy elementë, pa diskutim që do lëshojnë vendin që e punës si mbajnë. Ka plot tjerë edhe në këto zyra që fare mirë mund të zënë vendet e tyre. Kjo është shumë e rëndësishme. Faleminderit dhe juve. Faleminderit. Ja, po dalin të inspektoj një. Aja, shëqërën e në zyrë. Shëqërën e në zyrë. Dhe, dhe. Transporti për që interesohet? Interesohet kryesisht po hap tash sa po ka hapur agjenci të re të shërbimit takse, e cili për jetë për fëtës në Shkodër është ta fakt në vëmesh, dhe është në hinë për fakt edhe një pikë ty. Mi u keni bicikleta më shumë, që që duhet takse? Shkodra ka shumë bicikleta, që duhet takse? Dhe në një syrën tonë të dhejtë për që vim për bicikleta. Pjesa më e madhe është fason dhe call center. Po ndërtimi ka të ndërtimi të ne ka të një kërkes. Po pëse?
është një traditë jo shumë e përmëshme në fakt, por jo potet, sepse punojnë me skuadra të nën kontraktuara vetë punëdhënësi, dhe me që është ndërtimi po karakter sezonal, nuk para kërkojnë shumë, sepse skuadrat e të një kanë specializuar dhe tashmë konsoliduar në profesionistë. Me gjitha të, nërmanuarit e bizneset e kemi në shumë të njëra, ato vinë, bëjnë deklarime, lëvizje, tyrje, dalje, por edhe pëse kanë punë sezonale, por pak kërkojnë. Ajo që në jetë në shumë fuqi është se janë tri që kërkojnë. Me këta të inspektoratit, si dini punën? Mirë, do të orientonë se fëse inspektoratit të punës. Inspektoratit të punës? Inspektoratit të punës ka dy bashkëpunime shumë të forta me ne. E para vjen e merr informacion se kush janë deklaruesi, jo të gjitha bizneset që operojnë në qark deklarohen të gjitha në zyrën e punës. Kuptohet që një database i saktë është në datë. Po, për një të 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 Dhe një plan të njërë që afrohet zonë të limë? Fejtë e rritër e shabash me shetë në shërbimeve, kanë bërë planin e gafën për të vizitë. Në të bazë, shtë është i përgjitë është që kanë bërë të të tjera, unë të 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 dorës, të që të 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 Thank you.